ta besoj që sapo e quajtët kapelen time një uturak Laraman. Në natën e tretë të festivalit mbar kombëtar Apollon, publiku artëdashës ndoqi komedin Klinika në breg të detit, një premierë e cila erdhi nga trupa e teatrit të Fierit në Regjina Armand Borës, ku interpretuan aktorët profesionist Klajdi Marku, Albana Koçaj, Hatem Rushdia dhe Anri Celibashi. Në qendër të komedisë lirike të dramaturgut rus Arbuzov, vjen raporti shpirtëror i një mjeku me pacientën. Ngjarja zhvillohet pas luftës së dytë botërore. Më thrisni këtu për një bisedë serioze dhe vazhdoni të marrni karamele në gojë. Publiku në teatr shijoi interpretimin e artistëve të cilët sollën historik njerëzore të ngjashme me jetën e përditshme, pavarësisht kontekstit social apo kohor. Dashuria trumfon, dashuria nuk ka moshë, nuk ka kohë, nuk ka një simaçe. Ishte shumë bukur, unë pash një Alban të shkëlqyer, që më emocionua shumë, më kthej shumë mirë. Shumë sukses më uroj dhe shumë urime dhe Armand Borës për regjin. Regjina shfaqet më shumë se Armand Borës tani. Një konceptim jashtëzakonisht i bukur i regjisorit. Festivali mbar kombëtar Apollon, që po zhvillohet prej disa ditësh në qytetin e Fierit, do të vazhdojë gjatë gjithjavës, duke sjellë në skenë pjesë teatrore nga shumë teatra të vendit, por edhe nga Kosova.